ku në Londër, e kemi filmin që e patëm premier vitin e kaluar këtu Adnan Kafazin, po shkojmë në Londër për ishim në Zvicër për komunitetin ton shqiptar. Bile duhet me falenderu Besnikin, Saçiun, zotin Besnik, babën e Rites, e ka botë mundshme faktikisht tu e pa në përmjet motrës Besartit Slamnikut aktorit, që lunë dhe producent është motravet lunë në film, ajo e murë për me organizu, a i ndimaj, edhe që po shkojmë javën tjetër, kështu që me datën 13 të premten jena pa Benjin në Londër, edhe komuniteti atje komunikojnë shumë mirë në për rjetet sociale, vetëm i kanë konfirmu dhe i ka nështë një 9 vjetë që s'kom qenë, tash kom shumë shokë, se në vitet e 90-a unë erdha këtu, ata shkunë në Londër, që nështë ta kanë bo ma mirë, kështu që do të shihemi në Londër. Në ndërkohë, në fund të torit e fillojmë shfaqje.